Takimi i sajnëtës në lidhën demokratike të Kosovës është premier. Për herë të parë, kryetari Isa Mustafa thiri mbledhjen e 28 grave e burrave që u bën liçvënës nga ky parti në zgjedhjet e 6 tetorit. Natyrshëm këtu u fol gjatë edhe për mundësinë e arritjes së koalicionit qeverisës me vendvendosjen, që ende nuk është bërë. Nën kryetare në LDK Vjosa Osmani thotë se topi mbetet të VV që të thras takimin e radhës pas bisedimeve të SHN-s ku dështoi firmosja planifikuar e marrëveshjes. Po është e domosdoshme që të krijohet një atmosferë respektit reciprok që të eliminohet çdo fushat linçuese në mënyrë që të dy partitë kur të ulen në tavolin të ulen, siç e thash, në një situatë ku respekti nuk mungon, ku bashkëpunimi nuk mungon e mbi të gjitha ku mirëbesimi nuk mungon. Ajo thotë se duhet të respektohet vullneti i popullit dhe të jetësohet momenti historik që si pasaj u arrit në zgjedhje. Mund të arrijmë një marrëveshje të mirë, një marrëveshje të balancuar, një marrëveshje ku të dyja partitë ndihen që janë të vlerësuara atë sa kanë marrë për krahje nga ana e qytetarëve të Kosovës. Nga Lëvizja vetëvendosje konfirmuan se kur të kthehet lideri i tyre Albin Kurti nga Gjermania, do ftojë Mustafën për takim. Por nga kjo partia se si nuk pajtohen që në ujdin finalet të qeverisë të hyjë edhe posti presidentit që LDK-ja e do për vete. Në këtë qëndrim ka qenë në vazhdimësi dhe zonja Osmani, pra duke qenë që presidenti është një figurë konsensuale, që duhet marrë mbështetjen edhe prej partive opozitare, duke qenë që është figurë që përfaqëson unitetin e popullit, mund të jetë dikush që nuk është as vetëvendosje dhe as LDK. Albulena Haxhiu, që është antare kryesisë në VV, thotë se nëse nuk pajtohen me LDK-n, opsion janë zgjedhjet e reja, por se për të ikur nga këto, palët duhet të kenë angazhim maksimal. As vetëvendosje dhe as LDK-ja nuk guxojmë që të barikadohemi në qëndrime. Unë besoj edhe një herë që nëse ka vullnet do të bëhet koalicioni qeverisës. Ndërkohë ka qenë ambasadori i Gjermanisë në Kosovë Christian Hell që u aktivizua në këtë situatë politike. Ai vizitoi LDK-n të enjtën ku u takua me kryetarin kësaj partie dhe se kryetime bisedës ishin pritjet për bërjen e qeverisë së re.